Magazin ist Krimi der Schenk. Letra e apostull Pavlit drejtuar romakëve kreu 9. Të vërtetën them në Krishtin nuk gënjej, dhe për këtë jep dëshmi bashkë me mua ndërgjegja ime me anë të shpirtit të shenjtë se kam hidhërim të madh dhe dhimbje pa pushim në zemrën time, sepse unë vetë doja të isha i mallkuar, i ndarë nga Krishti për vëlezrit e mi, për të afrimit e mi si pas mishit, të cilët janë Izraelit, të cilve u përket birësia dhe lavdia dhe dhjatat dhe liqëmëria dhe adhurimi e premtimet, të cilve janë etrit dhe prej të cilve lindi i Krishti si pas mishit, i cili është përmbi të gjitha, perëndi i bekuar për jetë. Amin. Dhe nuk është se ka rënë poshtë fjala e perëndis, sepse të gjithë sa janë prej Izraelit, këta nuk janë Izrael, as sepse janë fare Abrahamit, për këtë janë të gjithë bijtë të ti, por në Isakun do të quhet fara jote. Do me thënë, bijtë e mishit nuk janë këta bijtë perëndis, po bijtë e premtimit llogaritën për farë, sepse fjala e premtimit është kjo: në këtë kohë do të vi dhe Sara do të ketë birë. Edhe jo vetëm kjo, po edhe Rebeka kur u gjetë shtatzën prej një buri, prej Isakut atit ton, sepse para se të lindnin djemt dhe para se të bënin do një vepër të mira të ligë, që të mbetet urdhër i pari perëndis, që është si pas zgjedhjes, jo prej veprash, po prej ati që thëret, ju tha asaj, se mi madhi do t'i shërbej më të voglit, si që është shkruar, Jakovin e desha, po Isafin e patasmir. Ç'të themi pra, mos ka pa drejtësi tek perëndia? Qoftë largë, sepse Mojsiu t'i thotë, do të përdëlej atë që të përdëlej dhe do të më dhimbet për atë që të më dhimbet. Kështu pra kjo nuk është prej ati që do, as prej ati që vrapon, po prej perëndis që përdëlen. Sepse shkrimi thot faraonit, se për këtë të ngrita që të tregoj në ty fuqin time dhe që të rëfehet emri im në gjithë dhenë. Atë pra që do t'a përdëlej, e përdëlen, dhe atë që do t'a shpërsoj, e ashpërson. Do të më thuash pra, përse më qorton, cili mund të ri kundër vullnetit të ti, po cili e ti o njeri që i kundër përgjigjesh perëndis, a mos mund t'i thot gatesa gatuesit pse më bëre kështu, apo s'ka pushtet shtëmbarin mbi baltën që të bëj prej po ati brumi një enë të çmueshme dhe një tjetër të paçmueshme? E çfarë nëse Perëndia, duke dashur të tregoj zemërimin e ti dhe të bëj të njohur fuqin e ti, duroj me shumë zemërgjersi e në zemërimi që qenë për të humbur? Edhe që të bëj të njohur pasurin e lavdisë ti mbi enë për dëllimi, të cilat i bëri për lavdim bine, të cilët edhe na thiri jo vetëm prej udenjve, por edhe prej kombeve? Si që thotë edhe te Kosieja, do të quaj popullin tim atë që s'ka qenë popullim dhe të dashur atë që nuk ishte i dashur, edhe do të jetë në atë vend që është thënë atyre. Nuk jeni ju popullim, atje do të quhen bitë perëndisë gjallë. Edhe Isaia thëret për Izraelin, edhe në qoftë numri bive të Izraelit, si rëra e detit, një mbetje vogël do të shpëtoj, sepse do të zbatoj e do të shkurtoj fjallën me drejtësi, sepse Zoti do të bëj gjykim të shkurtuar mbi dhe, edhe si të shtha që për para Isaia,
po të mos na kishte lënë farë Zoti Savaoth, do të ishim bërë si Sodoma dhe do të kishim ngjarë me Gomorën. Ç'të themi pra? Se ata kombe që zndoqën drejtësi, arritën drejtësi, drejtësin që është prej besimit, dhe Izraeli duke ndjekur ligjin e drejtësis, në ligj drejtësie nuk arriti. Përse? Sepse nuk e ndiqte me anë besimi, po me anë të veprave të ligjit, sepse u penguan në gurin e pengesës, si që është shkruar, ja te gvënës jonë një gur pengese dhe një shkëmb skandali, dhe kushdo që beson tek ai nuk do të turpërohet. Në rubrikën Leximi i Shkrimit të Shenjtë ndoqët Letra e Apostull Pavlit drejtuar Romakëve, kreu 9.